Djali të rejt baba tjetër person, mendon se buri im është baba i ti. Por un kam mbet shtazën 2 javë para se të martohe me të. Për shëndetje, anonim ju lutem. Jam në hall kalova 10 vite me të dashurin tim, por babai s'më lejoi t'je me të. Kur ai më propozoi fejes, i dashuri më tha eja të ikim e të martoj. Ai jeton në Zvicër, më tha me kohë babai do të pajtohet, s'ka që të bëj. Por unë kisha shumë frikë se mos do diçka e keqe. Me një anë s'munda t'ja ktheja dhe babai çpinën. Ai shkoi në Zvicër dhe babai më martoi më një herë. Me një person që kur se kam parë nuk ishin familje keqe, po unë s'mund t'a doja. Kalova 10 vite me të dashën tim bëra çdo gjë. Si t'a doja një njeri për një herë, mu vonua në cikli ende pa pasur marrëdhënie me burrin që më martoi babai. Para testin isha shtazën me të dashurin tim, s'dija që të bëja. Tani babai më kishte martuar. 2 javë s'kam pasur marrëdhënie me burrin që babai më martoi. Më pas ai më detyroi. Ti e gruaja ime tani ishin çaste të merri. S'munda të ndaja të qarat. Aq shumë i dashurim më dilke para fytyrës më pas. Më pas filloi barki të më fryhet. S'mundja as të thosha që jam shtatzan, sepse e disha që bebeja është i të dashurit tim. Më than vov ti e shtatzan, më dërguan te mjeku, më than e ki djal. U gëzuan shumë familja burrit. S'dija që të bëja, sepse nuk ishte burrit i dashurit që kisha. Nuk i telefonova sepse unë vëzua shumë, pas 2 muive kishte ardhur në Kosovë e pash në qytet mbeti i habitur. Dhe në syt ke barku im nuk më foli asgjë. Iku më pas linda djalin, tani djali ka 2 vite, mota i ka tërguar se djali është i yti. Më ka telefonuar, më ka thënë nuk po muj me u qëtsu pre ditës që e mora vesh se djali ku ka jemi. Më ka kritiku shumë pse si kam tërgu me ko. Po e dita që e mur vesh, a i rastisht se i thoj ke kena mujt ma heret me në drejt senet, edhe a i shkon shumë a let se që tash. E më tha hajde e bom bashk prap me kohën adaptohet edhe djali me mu, se a i është gja ku jam, edhe nuk e la me shku kërkun tjetër, veç të un ose ta marr djalin un ty të du, e i thash edhe un ty të du, po si tja bëjmë tani punt janë bërë shumë lëmsh. Djali të rejt baba tjetër person, mendon se buri im është baba i ti. Por un kam mbet shtazën 2 javë para se të martohe me të. Është adaptu shumë me këtë familje, më thot t'ja ndrojmë djalit mbi emrin e të dalim jashtë shtetit, po gjithçka të jetë tinza, sepse do bëhet kiameti. Ndërmjet familjeve un nuk kam kuror me burrin. Disa më thonë që mbi emrin mundesh me ndru vetë, po problemi është se disa më thonë që duhesh me dalë në gjyqë, nuk e di çfarë të bëj. Jam shumë në hallë, çfarë mendimi keni ju si t'ja bëj? Faleminderit.